Kosta, i vjen në ndime shpecie dhe Brian Olivan Kosta provon krosimi për veta! Murici! 1-0 Mallorca, minuta 13, Shannon Piroti! Qfar arkimi nga Juame Kosta! Tjetër gol i Vedat Muricit, në qfar ndeshje Shannon Ai, sa i rëndësishëm mund tjetë ki gol për të. E golin e a dedikon bakëtetarit e ti Garcia. Anfani Kosta. Goli 5 i Vedadit në La Liga për 15 paraqitje. Ja, gjithë stadiumi që thëret emrin e Vedat Muricit. Qfar goli, qfar shkëputje vëllimisht, se si kryon apsiren.